Para se të fillojmë me videon, do ju ftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për Jetën dhe të klikoni si përziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Zbulohet vitamina që rrit kujtesën, përmirëson shpejtësinë e trurit dhe rikuperon memorien. Pavarësisht të gjitha këshillave të mjekëve dhe ekspertëve për një dietë sa më të pasur me ushqime, mungesa në vitamina mund të jetë prezente. Këtë e pohojnë shumë mjekë të cilët shprehen se pavarësisht larmishmërisë në ushqime, jo gjithmonë njerëzit arrini që të zgjedhin ato me më shumë vitamina, veçanërisht disa prej tyre të cilat duhet të konsumohen çdo ditë dhe në mënyrë të vazhdueshme. Këto vitamina luajnë një rol të rëndësishëm në mbarvajtjen e të gjithë organizmit dhe të trupit. Me shfaqjen e shumës sëmundjeve të reja ose përhapjen atyre të vjetra nëpër të gjithë globin, mungesa e tyre padyshim që vihet re. Në këtë video do të gjeni sasinë e duhur të elementit kyç që ju ndihmon të keni një kujtesë dhe një tru më të fortë. Vitaminat që ju duhen për shëndetin e trurit janë nga më të ndryshmet. Ajo quhet kolin ose ndryshe B4 dhe që prej vitit 1998 është renditur në nutrientët më të rëndësishëm për organizmin e njerëzit. Gjenden me shumicë të vezët, mishi ose bulmeti, por megjithatë duket se shumë njerëz vuajnë nga mungesa e saj. Kjo vitaminë është e rëndësishme për funksionin e mirë të shumë organeve dhe veçanërisht trurit. Sistemi nervor e përdor këtë vitaminë për të forcuar kujtesën, humorin dhe lëvizjen e mirë të muskujve, duke e kthyer këtë në nutrientin ndër më të rëndësishmit për mbajtjen e trurit në formë. Megjithëse mërqia e prodhon vetë një substancë të caktuar të kolinës, pjesa më e madhe e saj duhet të merret nga ushqimi. Për këtë rekomandohet konsumi një sasi të caktuar çdo ditë, të cilën do ta gjeni në këtë video. Mjekët prej 20 vitesh tashmë rekomandojnë në një dozë dritore prej 550 mg në ditë për burrat dhe 425 mg për gratë. Kjo dozë rritet për gratë shtatzana të cilat duhet të marrin rreth 550 mg kolinë në ditë. Marrja e kolinës nëpërmjet ushqimeve nuk është e vështirë pasi vetëm një vezë përmban 113 mg kolinë në çdo kokër. Mjekët rekomandojnë të mos konsumoni më shumë se 3 vezë në ditë, ndaj kolina mund të merret edhe nga ushqime të tjera. Sasitë më të mëdha të saj gjenden te mishi ose bulmeti. Në këtë mënyrë do të keni një dietë të shëndetshme. Kjo vitaminë funksionon si një kur parandaluese kundër plagës së trurit ose sëmundjeve të Alzheimerit dhe demantinës. Nëse merret në doza të parashikuara nga mjekët, kolina do të funksionojë si një mbrojtës për qelizat e neuroneve të trurit. Në këtë mënyrë do të keni një kujtesë më të fortë dhe mbi të gjitha edhe një tru më të shëndetshëm. Në këtë video do të listojmë vitaminat më të mira, të cilat fuqizojnë trurin, përmirësojnë kujtesën dhe performancën mendore. Sipas Healthline, këto janë vitaminat të cilat duhet të jenë pjesë të dietave tuaja. Vitamina A. Të gjithë njohin vlerat e vitaminës A për shëndetin, por kjo vitaminë është thelbësore për zhvillimin dhe shëndetin e trurit. Vitamina A zgjeron aftësinë e mendjes dhe sistemin nervor. Ajo përmirëson ndërlidhjen mes zonave të kujtesës dhe mësimit dhe zonës së qelizave. Kjo vitaminë shërben si antioksidues, një mjet i fuqishëm kundër radikaleve të lira. Burimet më të mira të vitaminës A janë spinaqi, pjeshka, mërqia dhe kajsit. Gjithashtu, edhe acidi folik është një vitaminë shumë e rëndësishme në zhvillimin e kujtesës. Është një nga format më të mira të vitaminës B9 dhe mban nën kontroll qelizat e trurit. Acidi folik forcon kujtesën afatshkurtër dhe vigjilencën dhe largon amullinë në veprim dhe letargji. Disa prej burimeve ushqimore më të pasur me acid folik janë barishtet, thjerëzat, fasulet dhe bishtajat. Edhe vitamina B6 është një ndihmëse shumë e mirë për shëndetin e trurit. Është një nga vitaminat e kompleksit B e dobishme për një kujtesë të fortë. Disa nga burimet më të mira të kësaj vitamine janë piepri, mishi, drithrat e pashuruar dhe fasulet. Vitamina B12. Kjo vitaminë është jetësore për shëndetin e qelizave nervore. Ajo mban të paprekur mielinën, e cila mbulon fibrat nervore dhe lëshon impulse elektrike në tru. Në këtë mënyrë, kjo vitaminë parandalon sëmundjet e trurit. Vitamina B12 parandalon depresionin dhe luhatin e humorit dhe vigjilencën. Ajo parandalon humbjen e kujtesës. Disa nga burimet më të mira të kësaj vitamine janë peshku, mishi, derrit, shpendët dhe viçi. Ju mund të përdorni edhe suplemente të vitaminës B12 të blera në farmaci. Të dhënat Healthline tregojnë se spirulina është më e pasur me vitaminën B12. Edhe vitamina C është një ndihmës shumë i mirë për shëndetin e trurit.
dhe mund t'jap gjithashtu rezultate të kënaqshme në rritjen e performancës së tij dhe mbi të gjitha në parandalimin e komplikacioneve të humbjes së kujtesës. Vitamina C është një vitaminë shumë e mirë e cila mund të gjendet edhe në forma të ndryshme. Mënyra më e mirë për të parandaluar dëmtimin e radikaleve është marrja e antioksidantëve. Vitamina C luan një rol të shkëlqyer për të siguruar shëndetin jo vetëm për trurin, por edhe për sistemin imunitar dhe për zemrën. Burimet më të mira të vitaminës C janë agrumet dhe bishtajat. Vitamina D ndihmon në shëndetin e qelizave të trurit dhe mbarvajtjen e tyre. Burimet më të mira të vitaminës D janë shpendët, mishi i viçit, mëlçia, djathi, peshku e të tjera. Vegetarianët mund të konsumojnë kërpulla që përmbajnë vitaminën D. Një formë e vitaminës D është edhe drita e diellit, gjithashtu një burim i mirë i saj. Vitamina E gjithashtu është shumë e mirë për shëndetin e kujtesës. Kjo vitaminë mbron qelizat e trurit dhe nervat nga dëmet e shkaktuar prej radikaleve të lira. Ajo ndalon ose vonon progresin e sëmundjeve të Alzheimerit e të moshuar. Patatja e ëmbël, barishtet, drithrat dhe arorët janë në burimet më të mira të kësaj vitamine, shumë e rëndësishme për zhvillimin e trurit. Përveç vitaminave ka dhe ushqime të caktuara të cilat do të ndikojnë pozitivisht në shëndetin tuaj të trurit. Çokolata. Prezenca e shtuar e kakaos në përmbajtje të çokoladës gjithashtu është shumë e njohur për efektet e saj të antioksidantëve, të cilët të detyrohen më së shumti elementit flavonol, të cilët ndihmojnë në përmirësimin e qarkullimit të gjakut në trup. Këtë element mund ta gjeni edhe te çokolada e zezë. Edhe peshku është një produkt shumë i mirë për shëndetin tuaj. Peshku është një ushqim i bekuar për të gjithë organizmin, por në veçantë edhe për trurin. Zarzavatet. Të gjitha llojet e tyre pasi janë të pasur me vitaminën B6 dhe B12. Zarzavatet janë të rekomanduara si për moshat e reja ashtu edhe për të rriturit. Arrat, gështenjët dhe në përgjithësi të gjitha llojet e farërave. Ndikimi i tyre në shëndetin e trurit i detyrohet prezencës antioksidantëve omega 3 dhe omega 6, por edhe magneziumit dhe diaminës, të cilat ndihmojnë në funksionin e tyre kuritative. Frutat. Këtu futen të gjitha llojet e frutave, por më të rëndësishme janë manat dhe manaferat blu, por edhe rrushi i zi. Të gjitha këto në raport me trurin janë konsideruar si superfruta. Gjithashtu edhe vezët janë një ndihmë shumë e mirë për shëndetin e trurit. Sa më shumë avancon mosha, aq më shumë truri fillon edhe të kurret, dhe të gjithë fillojnë që të pësojnë një far atrofizimi senil, por nëse shumë nga ne kujdesemi që këtë gjë ta shtyjmë sa më shumë kur bëhet fjala për trupin, pak kujtojnë se kjo gjë duhet bërë edhe me trurin. Vezët, për shkak të përmbajtjes së lartë të vitaminës B12 dhe lektinës, ndikojnë shumë mirë në kufizimin e këtij atrofizimi. Gjithashtu edhe kolina, e cila është përbërësi i përbërjeve që luan një rol të rëndësishëm në përmirësimin e kujtesës. Ndaj konsumi 1 deri në 2 vezëve në ditë do të ndihmonte shumë në këtë drejtim. Më tepër do të ishin të rekomandueshme vezët e zjera. Edhe drithrat janë një zgjidhje shumë e mirë për shëndetin e trurit. Në këtë kategori ushqimes, përfaqësuesi MNZ janë gruri, mistri, orizi. Këto produkte, përveç se janë të këshillueshme në receta delikate, janë po aq të mira edhe në drejtimin e shëndetit të trurit. Efekti pozitiv i këtyre ushqimeve detyrohet përmbajtjes së shtuar të acidit folik, vitaminës B6, tiaminës, të cilat nga ana tyre ndikojnë në përmirësimin e furnizimit të trurit me gjak. Sa më në moshë jeni, aq më shumë të rekomandueshme janë edhe drithrat. Bëni mirë që kafen e mëngjesit ta zëvendësoni me një filxhan me çaj. Çaji i zi, por akoma më shumë ai i jeshil është shumë i pasur me katekin, i cili është një përbërës antioksidues dhe që ndihmon shumë në mbajtjen e trurit në formë. Para se të konsumoni këtë çaj, duhet të dini se ai duhet të jetë një çaj bio, i cili nuk duhet të ketë edhe përbërës të tjerë të shtuar, të cilët mund të ndikojnë në përkeçimin e çështjeve tuaja të shëndetit të trurit. Vëmendje, ju bëjmë me dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zëvendësojnë këshillat e mjekut tuaj ose ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mundësojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative për shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.